Policia kufitare ka goditur një tjetër rast të trafikimit të emigrantve të paligjshëm në Vlorë. Katër persona janë arrestuar duke transportuar emigrant në mënyrë të paligjshme. Në furgon ishin 29 emigrant të cilët do të kalonin ilegalisht kufirin drejt vendeve të bashkimit evropian, ku drejt pagesave. Persona që u arrestuan ishin të ndarë në dy pjesë. Besar Fikaj ishte drejtues i furgonit, ndërsa Fatos Hasaj, Martin Fusha dhe Ekol Qershia lëviznin me një automjet tjetër. Tre personat e fundit lëviznin me mjetin tjetër për të monitoruar rrugën nga Saranda drejt Shkodrës, si dhe për të shmangur shërbimet e policisë. Në cilësinë e provës materiale, policia ka sekuestruar dy automjetet e përdorura nga personat e arrestuar dhe celularët e tyre. Ndaj të arrestuarve rëndon akuza, ndihma për kalim të paligjshëm të kufive, kryer në bashkëpunim.